que nuk kalojm dot. Po sepse nuk ka rrugë për ne. Mm-hmm. Nuk ka rrugë për ne ku të kalojm. Tash ajo që është prish nuk besoj se kthehet dot më siç ishte, megjithatë të përfundohet paktën. Të paktën përfundoj. Që edhe ne të kemi ku të kalojm. Të kalojm tamam, mos vjo makina, erdhi makina, ku do shkojm, ku do kalojm. Të paktën përfundoj si shesh. Është pa përfunduar, duhet të përfundoj dhe pastaj mund t'jap edhe unë mendimin tim lidhje me atë projekt. Po përderisa është një projekt i filluar, të paktën të krijohet mundësi qoftë për biçikletat, qoftë për karrocat, të bëhet edhe rrugë përkëmësore, jo thjesht një nënkalim për makinat edhe kaq. Kështu që për momentin është e pakalueshme për ne, zgjidhen rrugat, rrugicat e vogla.